Të njëjta njerëzve ju është bërë tradit që personat me aftësi të kufizuara të mos i konsiderojnë në të njëjtën vij si gjithë të tjerët. Bindja është aq e madhe për ta, sa që shpesh kalon në paragjykime. I tillë nuk është rasti i Ertan Shakirit. Dhe si të ndihmojmë jetimin, tina dhe shpresa për jetë, të takofsha në gjennet. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar, asa kam dëshirë me të pa, ja Muhammed Mustafa. O mësue Ertan Shakiri është një djali ri në mosh, mirë po në pamundësi për të lëvizur me këmbët e ti. Aftësitë e kufizuara ja pamundësojnë disa nga aktivitetet normale. Mirë po, a i këtë balafaqe me vetë vetën e she edhe si më motivues për të qenë aktiv dhe i dobishëm për shoqërinë. Punon në klipe të ndryshme duke u munduar të sjellë mirësi dhe të përcjellë mesazhe të ndryshme nëpërmjet tyre. Ertani me punën e tij të palodhshme dhuron shpresë për të gjithë njerëzit tjerë, qofshin me aftësi të kufizuara apo të tjerë normal. Për durimin dhe si ta ndihmojmë jetimin, tina dhe shpresa për jetë, të takofsha në gjennet. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar, asa kam dëshirë. Mesazhi i tij është që jeta është më e madhe se sëmundja. Andaj, dëshira dhe motivi për punë dhe për të jetuar duhet të jenë çdo herë më të larta se shkaqet për pamundësi, vetëm se duhet të kesh shpirt për të bërë ndryshime. Ja Muhammed Mustafa. Mish të dashur, tashmë në këtë ditë bukra pranverore, bashkë me diell jemi në një ambient tjetër, tashmë një intervizën thot në ambient hapur dhe atë do e bëjmë me një djalë mjaft punëtor, se për cilën bëhet fjalë tashmë e kuptuat, me që me mua është Ertan Shakiri. Ertan, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin tonë. Përshëndetje dhe ju faleminderit për ftesën që më dhuruat. Allahu vu shpërblet me shpërblimet më të mëdha islame. Faleminderit edhe ty që je sot këtu për të ndarë diçka të bukur nga jeta jote. Faleminderit. Me që së fundi ke pas një klip të realizuar në Stambol, dhe në thot, dhe më pas e ke promovu këtu. Të doja nga të nga të regoje diçka më shumë rreth këti klipi. Ky klip ka realizuar nga unë, dhe bashkëpunëtor të mi, si që është vokalisti mi njohur, këngëtari mi njohur, Ilber Aliu, i cili është në gjdoherë afër meje dhe tek shkruesi i mi njohur për Ilahije Azbia Ahmeti Thera, si humorist dhe studio Ardian Kastrati, është me të vërtetë është krenari që i kam afer me. Dhe në thotë kje bashkëpunëtor të mjaftueshëm që të përkrahin dhe t'japin motiv për të punu më pas. Po, elhamdullat që e kam një motiv që më ka dhënë Zoti se ti respektoj njerëzit, të më respektoj njerëzit dhe unë mendoj se me këtë përkushtim është mjaft mirë për mua edhe i jap motiv të tjerëve se
si që duhet me jetu njeriu. Njeriu i sprovuar ashtë krenari, do me thënë. Duhesh të jesh krenar që je, që të ka sprovu Zoti me dëni sëmundje, apo me dëni tjetër sprov, ashtë mirësi nga në Allah. Zdo fjallë e Zotit ashtë për mu e madhe, do me thënë. Mjaf, miri tha artani këtë fjalë motivuese, me që edhe pse e the që je i sprovuar në një gjendje ku nuk mund të ecësh, ti asnjëherë nuk përndalësh së punuari, ke motiv të fort dhe vërtet duhet të përqohet të manda kësaj një mesaj mjaft i mirë edhe të gjithë njerëzit tjerë cilë të gëzojnë shëndet të plot, të punojnë sa më shumë nga që puna e përmbush njerë jonë. Po, e vërtet. Ti knaqesh duke punë? Po, knaqem kur i respektoj njerëzit. Pasuria më e madhe është për mua respektin ndaj njerëzve dhe e dyta respektin ndaj hoxhallarëve të njohur siç është Ahmet Kalaja, hoxha i nderuar, dhe siç është Elvis Naçi. Kemi bisedime edhe me ato. Alhamdulillah që e kina arrit atë qëllim që të na respektojnë anë e kanë botës, njëzit. Ajo është rëndësishme. Ertan, si ke kalu gjatë gjirimeve të klipet në Stambol dhe që ka të dhuroj Stambol e ty? Me që e di që i ke lidhjet e mira me Stambol e. E vërtet është. E vërtet është, po. Në Stambol, ju e dini vetë që ish kalohot. Me të vërtet është një mirësi, dhe ajo është një mirësi, një vend i mrekullueshëm. Edhe vendosa këtë klip të radhës, e cila të titullohet O mësues i daluar, për ti shumë jam përmaluar. Edhe vendosa që mbas tekstit të jetë dhe veni i veçantë. Po, inshallah, kemi kalu mirë, shkum një 4 ditë, edhe e banëm shpet e shpet, bashkëpunim edhe me MAF Produksion, Mensur Kadriu, këngëtari më i njohur, i cili mi banë videoklipët, gjdo herë ashtë afër meje, edhe ata nuk duhet që harojmë të mirën, edhe qështu, jetë. Qka më sa këthe që flet klipit, bëhet fjalë për një mësues të daluar? Për Muhammedin a.s. është një, jo që me livdu vetën, po unë i kam ilahit e mija, si që është jeta jeme, edhe ashtu janë lidh tekstet, po alhamdulillah që e kemi arrit atë qëllë. Ertan, të ndalemi pak të kjeta jote e përdeqme, sa me ndonë që vendi si vend, organet kompetente të mundsojnë kushte që edhe të ta kesh një jetë mirë? Po, si e dini, Shkupi nuk ka shumë kushte për neve, edhe shpresojmë që dhëtë bohet një ditë prej ditëve, shpresojmë. Ato shpresët kur zdoët me i humbë. Edhe e kam një elahie mëse humbë një shpresën. Edhe ajo është e lidhur me këtë botë. Edhe qajmë. Po qëfar për pregadita është diqka të rja, do të nga bishtërish gjatë verës, a do të punosh akoma? Akoma dhe të punoj dhe shpresoj që unë e kam një të mirë që çdo 6 mujt, 8 mujt e baj një videoklip, shtash se shumë i lahist jemi bo edhe na, po mështë bot qull në të aspektin fetar,
Po, qështu e majmë vetën pak ma anësh, ambëlsira sa herë del në fund, qështu thot një hoqë. A ke diçka tjetër shtosh përsa i përket projekteve tua ose jetës të ndën përgjithsi? Ja, jeta ime është knatësi për mu si e si që thash edhe pak ma para, ti nderojsh njerëzit, të të nderoj njerëzit, që ajo është mirësia ma e madhe për mu në këtë botë. Edhe i përshëndes të gjithë shikuesit të televizionit të veshenja të cilet janë çdo herë aktiv me punën e tyre dhe i them të gjithë të sëmurit shka janë anë e kanë botës kudo që janë most mërziten most piklohen se me të vërtet një dit vjen dhe ato i pret një dit shumë e mirë për ata. Unë falemdrej shumë Ertan që së të dirë dhe këto edhe e di që ju ke dhenë motiv dhe shpres shumë njerëzve për të vazhduar dhe për ta gjithat motivin për jetë me që pua dëshmon ti me punën të ndë. Unë të roj shumë suksese dhe ne jemi këtu qdoherë për të përkrah në qdo gjë që dhe të bësh. Falemderit për respektin dhe për nderin. Allahu vunderof në gjitha aspektet islame dhe inshallah shifmi edhe era tjera. Plot më shirë, mori i bota tjetër njërë. Ti në sole plot të mira, ti në nëzoren nga eresira. Na mësove për durimin, dhe si të ndihmoj mjetimin. Ti në dhe shpresa për jet, të takofsha në gjennet. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar. Asa kam dëshirë me t'pa, jo Muhammed Mustafa. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar. Asa kam dëshirë me t'pa, jo Muhammed Mustafa. Sab ne ti të dojna. Na mësove për durimin, dhe si të ndihmoj mjetimin. Ti na dhe shpresa për jet, të takofsha në gjennet. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar. Asa kam dëshirë me t'pa, jo Muhammed Mustafa. O mësue si daluar, për ti shumë jam përmaluar. Asa kam dëshirë me t'pa, jo Muhammed Mustafa.